Rama urdhëroi Bratajn të bënte sigurishtë me COVID-19. Revoltohet shefi i urgjencës. Nuk ma nxegoja të them. Drejtori i urgjencës kombëtare Skënder Brataj ka reaguar ashpër sot ndaj një lajmi që sipas të i referohet një avokati i cili thotë se infektimi me COVID-19 ka qenë një mashtrim me urdhër të Ramës. Avokati i njohur heth akuzat e rënda zbulon ma shtrimin e math me koronavirusin në Shqipëri. Ja ku shë urdëroj së Brataj brajtajn që të bëndë të sigurisht e me COVID-19. Shprejt revoltuar së Brataj. Brataj gjithashtu sëqaron se edhe cilët janë interesat e këtyre personave që si pas ti bëjnë lajme të tila, ndërsa shtonë se janë sharlatan dhe nuk e kanë dëgjuar ndë njerë fjallën edukatë. Ne nuk duhet të kemi aq frik nga gripi i stinës, duhet të kemi frik nga viruset. Un jam mjek dhe nuk ma nxegoja të them me provov shkovidin. Jështë përgjy... jështë në dërtë tjera brata I është përgjigjur ndër të tjera brataj avokatit në fjalë. Ja cili është reagimi i plot i Skënder Brataj. Stop sharlatanëve, stop mashtruesve, Jeta është me shtrejnë se gjdo përfitim tjetër, qëfar gjeta sot në media. Avokati i njohër he thakuzat e rënda, zbulon ma shtrimin e math me koronavirusin në Shqipëri. Ja ku shë orderoj Skander Bratajn, jam i indinjuar, jam i ofenduar, jam i lënduar, jam i lodhur, jam i skandalizuar se si në vitin 2020, gjdo sharlatan mund të shkruaj dhe të mashtroj, gjdo pseudo profesionist të tregoj vëndin profesionistit, gjdo përfitues mund të përdori emrin e kujtë, do vetëm për pëlqime i Instagrami, për pëlqime i interneti. Shqipria ka spitale psikiatrike të mjaftueshme për sharlatanët e të gjitha lojeve. Këta njerëz të vejgjel që pasi kërkojnë popularitet, drejtojnë drejt partive të vjetra dhe të reja, drejt listave për pushtet sa her që flitet apo afrojnë zjedhjet njerëz që në qoftë se si vija e tyre në të cilat nuk mbarojnë konsulencat me shtetin shqiptar, antar bordesh për përfitime ekonomike financiare. Njerëz që njohin lojrat e të gjitha llojeve të pushtetit, të përfitimit, të futjes në çdo skut përfitimi. Intelektual dhe popull shqiptar ka ardhur koha të ndajet e vërteta nga mashtrimi. Profesionistin nga gjithologu, të ndajen të shkolluarit nga diplomat e blera që e kanë masakruar këtë vënd. Njerëzit që mbjelin mos besim, konfuzionin me qëllim, me arogans dhe ullërima. Njerëz që përdorin zdo fjallor të ndyrë. Njerëz që nuk dinë se e kanë dëgjuar në njerë fjallën edukat. Sot në media në titullin e si për përmëndur shkruaj, Rama ka caktuar skënder brata në që bënd të sikurisht e me Covid, por si kokra e mollës. Ky tha se duhet të kemi frik gripin e stinës, po e tha se gripi i stinës do t'i bashkojt SARS-CoV-2 dhe e rizikon në shumë jetën tuaj, por a i që duhet ju them juve është se keni të drejt. Ne nuk duhet të kemi a i shfrik nga gripi i stinës, duhet të kemi frik nga viruset. Unë jam mjek dhe nuk ma nëzëgoja të theme provof shkovidin. Ju them se ës dhe dy familje që kanë humbur të dashurit e tyre nga kjo së mundje. Pjotë 3.031 veta që për fatin e mirë janë shëruar. Pjotë 2.417 persona aktiv të infektuar. Pjotë 122 që janë të shtruar në spital. Pjotë 23 pacientë në terapi intensive. Pjotë 7 pacientë që janë intubuar dhe pëluftojnë me vdekjen. Nuk të njohë personalisht dhe nuk duat ju njohë. Ju zëtëri që nuk më njini, nuk besoj se jemi takuar ndonjerë ku e dini që më ka caktuar Rama? Pse më ndoni që unë nuk u Pse nuk kënaqeni që u shërova? Qfër prisni të vdisja dhe të kënaqeshit? Besoj se puna, mjekësia dhe zoti më shpërbluen. Ato më shpëtuan. Unë u ato më ndojnë se mund t'ju nevojitem edhe juve në t'ardhmen. Këtu nuk diskutojt vetëm jeta ime, këtu diskutojt jeta e shqiptarve. Unë të rojtë mos e provosh, por unë të kërkoj të mos luash me shëndetin e shqiptarve, të mos mas, mashtrosh, Unë të kërkoj të heshtës, ti nuk je mjek, ti nuk e di për të po flet. Kjo është dhe tyre armatës së mjekve dhe infermjerve. Kjo është dhe tyre personelit në bështetës. Kjo është dhe tyre shëndetsis që e din shumë mirë për të flasin. Këta njërës që shkojnë të zotit në punë, nuk e din që do të këthejnë të pa infektuar në familje. Ti avokat, ti gjitholog, ti keqdashës, ti shoqëri incivile, Mjaft me lojgje tuaj bajate. Mjaft me mashtrime. Mjaft me emra tanë se nuk kemi kotë mërë me ju. Duam të shpëtoj mjetë njërzish, duam të siguruajmë shëndetin e shqiptarëve. Ju institucione shtetërore, ju lutem, ndalojini këta njerëz që po luajnë me jetën tonë. Ju media, nëse keni përgjegjësi, pozicionohuni kundër këtyre viruseve të padukshëm. Ti populli ruaj shëndetin tënd dhe të familjes tuaj. Ruaj shëndetin e shqiptarëve. Ndaloj këta përfitues të pamëshirshëm. Kush luan me shëndetin nuk ka kufi njerëzor, nuk ka humanizëm. Si mund të lihen të lirë këta persona? Këti si popullin vendos maskën ambjendet e mbyllura, ruaj distancën, zbator regullat e i mos lejo sharlatanët të vënë rezik jetën tënde. U shpre në këtë fjalim të gjatë doktor Skander Brataj.